Limi e ndjente çdo ditë pak më shumë se diçka po ndryshonte brenda tij. Nuk ishte diçka që mund të përshkruhej me fjalë të zakonshme, nuk ishte thjesht kureshtja që shfaqet kur takon dikë të ri. Ishte diçka më e thellë, më ngjitëse, diçka që e kaploi ngadalë dhe nuk i la vend për mëdyshje. Kur Aurora hyri në shtëpi, ai ndjeu menjëherë një prani të pazakontë. Nuk ishte thjesht pamja e saj, ishte mënyra si lëvizte, si fliste, si ishte në hapësirë, pa bërë zhurmë, pa kërkuar vëmendje. Një lloj karizme që nuk mund të injorohej, ai e shikonte çdo ditë pa e kuptuar se sa kohë kalonte duke e vëzhguar nga larg. Nuk kishte asgjë të keqe në atë. Thjesht një ndjesi e brendshme që po rritej dhe po bëhej gjithnjë e më e qartë. Aurora ishte e re në shtëpi, e përmbajtur, e kujdesshme, por me një siguri që tërhiqte pa e ditur vetë. Limi ndjeu që nuk mund ta largonte shikimin. Nuk ishte një tërheqje e thjeshtë, ishte një lloj magnie që pushtonte mendjen dhe emocionet. Ditët kaluan dhe ai filloi të bënte më shumë përpjekje për të qenë pranë saj, për të ndarë momente të vogla, biseda të rastësishme që dukeshin normale, por brenda tyre kishte një tension të padukshëm. Ata folën për gjëra të thjeshta, për rutinën e përditshme, për kujtime të largëta, por secila fjalë që vinte nga Aurora i dukej si një dritë që ndriçonte diçka në brendësi të Limit. Ai kuptoi se nuk ishte vetëm kureshtje, ishte admirim, respekt, dhe një lloj dëshire për të kuptuar më shumë se kush ishte ajo vërtet. Aurora nuk e kuptonte gjithmonë se sa shumë ndikonte tek ai. Nuk ishte e vetëdijshme për shikimet e tij që ngadalë po ktheheshin në një zakon, për mënyrën si ai prish çdo fjalë të saj, çdo buzëqeshje të lehtë. Limi nuk e shprehte hapur ndjesinë, ai vetëm e ndjente brenda dhe e përçonte në veprime të vogla, një buzëqeshje kur ajo hynte në dhomë, një kujdes i shtuar në biseda, një përpjekje që ajo të ndihej e vlerësuar. Me kalimin e kohës, tensioni u rrit. Ishte një tërheqje e heshtur, por e ndjeshme. Ai ndjeu se kishte arritur në një pikë ku nuk mund të hiqte më dorë nga ajo prani. Çdo moment i kaluar pranë saj kishte një peshë tjetër. Jo vetëm për shkak të simpatisë, por për shkak të një lidhjeje të brendshme që po formohej pa fjalë, një pasdite, kur të tjerët ishin larguar, ata u gjetën të dy vetëm në sallon. Limi ndjeu se ishte momenti i parë ku mund të fliste për diçka më shumë sesa për rutinën. Ai nuk foli për ndjesitë e tij në mënyrë të dhunshme, nuk u përpoq të impononte asgjë. Thjesht e përshëndeti me një buzëqeshje të butë dhe një shikim që tregonte se gjithçka kishte ndryshuar brenda tij. Aurora e pa këtë ndryshim. Por nuk e kuptoi ende sa shumë ndikonte tek ai, këto momente vazhduan për disa ditë. Ai i shkruante mendimet e tij në heshtje, i përgatiste fjalët, por nuk guxonte t'i thoshte hapur. Ishte një lojë e brendshme midis guximit dhe frikës, midis dëshirës për të treguar ndjenjat dhe respektit për hapësirën e saj. Aurora vazhdonte të ishte e qetë, e përmbajtur, duke u marrë me jetën e përditshme, pa e ditur fuqinë që kishte mbi Limin, pastaj erdhi momenti kur Limi kuptoi se nuk mund ta mbante më brenda. Ishte një ndjenjë që nuk mund të shtyhej. Ai iu afrua ngadalë, e shikoi drejt syve dhe foli me zë të qetë, por të thellë, Dua të të njoh më shumë. Jo për t'u ngatërruar, jo për të krijuar tension, por për të kuptuar kush je vërtet. Aurora e shikoi me një kthjelltësi që nuk e prishti tensionin, por e bëri më të fortë. Nuk ishte një fjalë e thjeshtë, ishte një hap drejt njohjes dhe respektit. Pas asaj bisede, Limi ndjeu një qartësi që nuk e kishte ndjerë më parë. Nuk ishte e njëjta simpati e para, nuk ishte kureshtja e hershme. Ishte një dëshirë e sinqertë për të njohur një person, për të qenë afër, për të krijuar një marrëdhënie bazuar në respekt dhe admirim të ndërsjellë. Aurora nuk e tha me fjalë, por e ndjeu se diçka kishte ndryshuar. Nuk ishte dashuri e menjëhershme, por një përqafim i heshtur i emocioneve që po lindnin ngadalë. Dhe kështu ditët vazhduan, me Limin që mësoi të kontrollojë ndjenjat, dhe Aurorën që ngadalë kuptonte ndikimin që kishte mbi të. Një lojë e brendshme, e bukur, e ngadaltë, ku çdo bisedë, çdo buzëqeshje dhe çdo moment i heshtur kishte peshën e vet ishte një histori që nuk kërkonte asgjë eksplicite, por vetëm kohën dhe durimin për të kuptuar se ndonjëherë tërheqja më e fortë vjen nga respekti dhe admirimi i sinqertë. Dolce kishte hyrë në atë shtëpi me bindjen se do të ishte e fortë. Jo e ftohtë, jo e distancuar, por e vetëdijshme për çdo hap. Ajo e dinte që çdo derë e mbyllur kishte sy, çdo heshtje kishte jehonë dhe çdo afrim interpretohej. Megjithatë, kishte gjëra që nuk planifikohen dot, ditët kalonin me një ritëm të çuditshëm. Ngadalë, por me peshë. Çdo mëngjes sillte një version paksa ndryshe të vetes, dhe çdo mbrëmje e kthente në mendime më të thella. Dolce filloi ta ndjente veten të ndarë mes asaj që ishte dhe asaj që pritej të ishte, Limi nuk u shfaq si dikush që kërkonte vëmendje. Përkundrazi. Ishte aty, i qetë, i vëmendshëm, gjithmonë një hap larg. Sikur të mos donte të prishte balancën. Pikërisht kjo e bëri të dukshëm për të. Jo fjalët, por mënyra si dëgjonte. Jo veprimet e mëdha, por prania, fillimisht ishte thjesht bisedë. Fragmente jete, mendime të përgjysmuara, net ku flitej për gjëra që nuk kishin lidhje direkte me ndjenjat, por që i afronin pa e kuptuar. Dolce e ndjeu gradualisht se po hapej, jo sepse duhej, por sepse donte, një mbrëmje, pasi zhurma e ditës ishte shuar, ajo mbeti vetëm në sallon. Dritat ishin të zbehta, kamerat të heshtura, ose të paktën kështu dukej. Limi u ul pak më larg. Nuk foli. Nuk kishte nevojë. Heshtja ishte e mjaftueshme, Dolce e kuptoi se kishte momente që nuk kanë nevojë për emër. Momente që nuk kërkojnë sqarim. Vetëm praninë e dikujt që nuk të shtyn, nuk të kërkon, por të lejon të jesh, afërsia mes tyre u ndërtua si një rrugë e ngushtë, hap pas hapi, pa nxitim. Një shikim që zgjaste pak më shumë. Një buzëqeshje që nuk kërkonte përgjigje. Një ndjenjë që nuk bërtiste, por që qëndronte, Dolce shpesh mendonte për mënyrën si publiku e sheh gjithçka bardhë e zi, ndërsa jeta është gjithmonë në nuanca. Ajo nuk donte të ishte as heroinë, as viktimë. Donte të ishte e vërtetë. Dhe kjo ishte më e vështira, me kalimin e ditëve, tensioni nuk u rrit me dramë, por me ndjesi. Me ato momente të vogla që mbetën gjallë. Ajo filloi ta kuptonte se ndonjëherë lidhjet më të forta nuk janë ato që shfaqen hapur. Por ato që ndërtohen në heshtje, një natë, ndërsa biseda u ndal dhe gjithçka u qetësua, Dolce ndjeu se diçka kishte ndryshuar brenda saj. Jo sepse kishte ndodhur diçka e madhe, por sepse ajo nuk po i ikte më ndjesisë. Po e pranonte, ajo e kuptoi se kjo histori nuk ishte për famë, as për strategji. Ishte për një moment njerëzor, për një ndjesi që nuk blihet dhe nuk shitet. Për guximin për të qëndruar në një çast pa u fshehur, kur ajo u shtri për të fjetur, mendimet nuk ishin të zhurmshme. Ishin të qarta. Dhe kjo ishte e re për të. Nuk kishte premtime. Nuk kishte plane. Vetëm një ndjenjë që i thoshte se diçka e vërtetë kishte ndodhur, qoftë edhe vetëm brenda saj. Disa histori nuk kanë kulm dramatik, ato nuk mbyllen me zhurmë, ato thjesht lënë një shenjë të heshtur, dhe kjo është mjaft.